تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لذر تداش وردت اندروار është si çdo herë edhe sot, nder i veçantë për mua me qenë në mesin tuaj dhe me i taku këto ftyra të ndriçura, dhe lutë Allahun subhanahu wa taala me i bo këto takime dhe këto mësime të beriqeshme, dhe me na bërë neve domethënë prej ata të cilat domethënë i dëgjojnë këto mësime, këto baza madhështore të fesë sonë, dhe i përvetësojnë, i zbatojnë, dhe pastaj edhe të tjerit domethënë i frasin. Siç e kaloi mësimi domethënë të shekut ton Xhemalit Usulu Sunnat Imam Ahmedit rahimahullah, edhe këtu jemi te Usulu Sunna po të Imam al-Humeidit rahimahullah. Domethënë Usulu Sunnat Imam al-Humeidit rahimahullah, dhe këto libra domethënë janë librat që tregojnë dhe frasin tek bazat e Islamit. Tek bazat e Islamit, dhe fillimisht do më thonë, fillimisht te çështja e akidës, dhe çështja më madhështore është do më thonë çështja e tauhidit, që muslimant ta veçojnë Allahun subhanahu wa ta'ala me adhurim, se me përmirësimin e akidës përmirësohet gjendja e muslimanëve. Me përmirësimin e akidës përmirësohet gjendja e muslimanëve, dhe prandaj pejgamberi alayhi salatu wassalam kohën ose periudhën në Mekë e ka kaluar 13 vite duke i thras njerëzit të me veçu Allahun subhanahu wa ta'ala me adhurim dhe çështjet e akidës. Dhe po ashtu edhe ka vazhduar në Medinë, po ashtu domethënë ka vazhduar në Medinë, sepse çështja e akidës, me pas akidën si e ka pas pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe shokët e tij, aty domethënë eksakt aty qëndron fuqia e muslimanëve. Aty do më thonë pasimin e akidës të pejgamberit alayhi salatu dhe salam dhe shokët e ti që kam mësuar për pejgamberit sallallahu alayhi dhe salam, aty është do më thonë krenaria dhe fuqia e muslimanëve. Aty që ndronë dhe prandaj dhe ka këtë rëndësi të madhe. Dhe nësi ja kushtojmë do më thonë tër jetën thirje në tauhid dhe thirje në akida, nuk është mjaftë. Nuk mundet më thonë dikush, bol, ju do më thonë na mjafton neve vetëm librat e akidës, librat e akidës ose librat e tauhidit, na tregoni pak diçka tjetër, jo domethën, kthemi domethën te librat e akidës, sepse aty është baza e përmirësimit të gjendjes së muslimanëve. Sepse kur përmirësohet akidja e muslimanit, a është ai pushtetar ose i pushtuar, ka më pas domethën një shoqëri domethën të sinqertë, që janë njëri me tjetrin domethënë të sinqert dhe ja duan njërin tjetrin të mirën. Sepse dhaj pushtetari, kur e ka akidën të sakt dhe të pastër, ka me pas frikë Allahun subhanahu wa taala për ata që i ka nën vete. Dhe do shikojnë që mi i trajtu ata me drejtësi. Dhe gjithashtu dhaj pushtuari, kur e ka frikë Allahun subhanahu wa taala dhe ka akidën të sakt, ka me i qu domethënë në vend të drejtat e pushtetarit ose ata domethënë të shoqërisë që janë në mesin e tij. Dhe këtu te ky libër madhështor Usulu Sunna të Imam al-Humeidit rahimahullah, jemi domethënë te pjesa e fundit. Jemi te pjesa e fundit ku thot autori rahimahullah se nuk bëjmë tekfir, nuk i shpallim domethënë muslimanët për qafira shkaku i mëkateve të tyre. Por, do më thonë, i gjikojmë me tekfir, dhe këtu gjikimi me tekfir është qështje dietarve,
dietara që janë të filluar në fe, jo çdo njëri që e ka nuhat pak erën e dijes, edhe fillon me i gjiku muslimanët dhe pushtetarët me drejtësi dhe padrejtësi dhe ignorancë me kufër. Jo. Thot Imam el-Humejdi rahimahullah, nuk i shpallë muslimanat për qafira shkaku i mëkateve të tyre, por i gjikojnë, do më thonë, me kufër shkaku i braktisjes së pesë çështjeve, ose pesë shtyllave të islamit. Edhe përmend për këtë çështje Imam el-Humejdi rahimahullah, hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot pejgamberi alaihi salatu wasallam, bunia el-islamu ala khamsin, islami është ndërtuar mbi pesë shtylla. Shahadatin la ilaha illallah wa anna Muhammeden Rasulullah, me dëshmu se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahun subhanahu wa ta'ala dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i ti, wa iqami s-sala dhe me fal namazin, wa ita i zeka dhe me dhën zeqatin, wa saumi Ramadan dhe me agjeru muajnë në Ramazanit, wa hajjil bejt dhe me bodo më thonë me kry hajjin në shpinë Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Imam el-Humejdi rahimahullah, sa i përket këto tre shtyllave të para, do më thonë, shahadeti, pastaj namazi, dhe pastaj do më thonë në agjerimi muaj të Ramazanit, në to do më thonë nuk polemizojmë. Nuk polemizojmë do më thonë në, që ata do më thonë të cilat nuk e dëshmën shahadetin, dhe nuk e falin namazin, dhe nuk agjerojnë do më thonë në, se këta do më thonë në njerës do më thonë në, janë do më thonë qafira. Janë do më thonë në qafira, dhe thot që Kablal Bukhari, hafidhahullah, se sa i përket do më thonë shahadetit, të gjitha dietarët janë të unifikuar. Të gjithë dietarët janë të unifikuar. Ai i cili e braktis shahadetin, nuk e shqipton shahadetin, nuk e thot shahadetin, me fuqin që e ka do më thonë, me mundësin që e ka dhe nuk e thot, atëherë do më thonë këtu të gjithë djetarat janë unifikuar se ky njëri është pabesimtar. Se ky njëri do më thonë është pabesimtar. Kurse për qështjen, do më thonë qështjet të tjera, që Imam el-Humejdi rahimahullah e ka mendimin se kanë dalë prej fejës ato njerës, thot që Kablal Al-Bukhari hafidhahullah, këtu e tregon autori, Imam el-Humejdi rahimahullah, mendimin e vetë, ose ma mirë me thonë qëndrimin e vetë për këto qështje. Dhe e ka mendimin do më thonë se ato nuk kryhen ose nuk falet namazi ose nuk agjerohet Ramazani kaza. Do më thonë me kompenzu, nuk kompenzohet. Por njeriu ai cili e bën një gjë e tillë, do më thonë vetëm pendohet. Pendohet tek Allahu subhanahu wa taala, por nëse ka dal koha e atij namazit, për shembull ka hyrë koha e drekës dhe pastaj ai nuk e fal namazin dhe del koha e drekës derisa hyn edhe ikindia, këtu thot Imam el-Humejdi rahimahullah, se këti njeriut nuk i kërkohet me e përsërit ose me kompenzu namazin. Dhe kjo është mendimi Imam el-Humejdi rahimahullah dhe thot që Harafati hafidhahullah edhe të disave prej selefit, si që është Hasan el-Basri rahimahullah dhe po ashtu edhe prej djetarve të specifikuar dhe të talentuar, sikur se që është Shekhu l-Islam ibn Tejmi rahimahullah dhe nëzënësi ti ibn el-Qajm rahimahullah dhe po ashtu edhe nëzënësi Ibn Qajmit Ibn Rajab El Hanbali, rahimahullah. Kanë mendimin do më thonë se kur del koha e na një namazit dhe njeri unë nuk e falë, atëherë nuk e kompenzon. Por e ka vetëm do më thonë për detyrë me u pendu, me pendim të sinqert dhe të kthehet për asaj që është jes. Por, thot që Harafati hafidhahullah, se shumisa e djetarve, el gjemahir, do thonë pjesa dërmuese të dietarëve e kanë të mendimit se ai i cili do të thonë i del namazi, i kalon koha, si për shembull koha e drekës, e ka do të thonë obligim pendimin dhe po ashtu edhe kompenzimin e namazit. Po ashtu edhe kompenzimin e namazit. Vetëm thotë Sheh Harafati hafidhahullah se nuk kompenzohet namazi i ai njeriu do më thonë i cili ka jetuar në kufër dhe ka hyrë në islam, është konvertu në islam. Këtu nuk i themi atit njeriu që ka hyrë, sa po ka hyrë në islam dhe e ka thonë shahadetin, me thonë të gjitha ato namazet që të kanë ikë ty për 20-30 vite, tash duhet mi përsërit. Jo. Kurse ai njeri i cili i len disa namazet, duke qenë musliman, këtu thotë Sheh Harafati hafidhahullah, dietarët kanë dy mendime, disa thonë se
ai njëri duhet me i kompenzu. Duhet me i kompenzu ato namaza që i ka nik ati, që i ka bërë, domethën, nga shkaku i dembelizmit dhe nënglizhencës. Domethën, çështja e shahadetit, domethën shqiptimi i shahadetit, është çështje domethën e unifikimit. Domethën të gjithë dietarët janë në pajtim se pa tjetër njeriu duhet me shqiptu shahadetin, për ndryshe, ai logaritë, si që thot Shekhul Islam Ibn Tejmi, rahimahullah, se ai është domethën kafir. Për derisa nuk e shqipton shahadetin, atëherë domethën ai është domethën jo besimtar. Dhe kur e thot shahadetin, kur e shpreh shahadetin, kur e thot shahadetin, atëherë i themi atit, tash duhet ta dish se Allahu subhanahu wa taala ti ka bërë obligim 5 namazë gjatë ditës dhe natës. 5 vakte të namazeve. Dhe ato namazet, domethënë, janë në kohë të caktuar. Dhe atë kohën e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala dhe Xhibrili alayhi salatu wassalam ja ka mësuar pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alayhi wasallam u ka mësuar shokëve të tij. Domethënë, kohën e namazëve është çështë, domethënë, e shpalljes. Allahu subhanahu wa taala ja ka shpallur pejgamberit sallallahu alayhi wasallam dhe nuk është çështë, domethënë, e logjikës. Që dikush me fut logjikën dhe me thonë, jo po mund përshtatet shkaku i punës, shkaku i gjumit, shkaku i interesit, ky namaz me e vënu ma vonë ose diçka atil. Nuk lejohet domethënë, por namazet e kanë domethënë kohën e tyre të caktuar, të caktuar. Pastaj thot, shekhu jon i dashur, Shekh Abdullah al-Bukhari, hafidhahullah, se çështjat e ato 4 shtyllat të tjerë post shahadetit, do më thonë shtylla e namazit, shtylla e zeqatit, shtylla e agjerimit dhe shtylla e haxhit, te këto çështje, dietarët e islamit, do më thonë, kanë, do më thonë, mendime të ndryshme, ose qëndrime të ndryshme, në lidhje me ato njerëz që i braktisin këto shtylla ose njëna prej tyre, si, do më thonë, nga dembelizmi dhe nënglizhenca dhe përtacia. Nëse dikush, do më thonë, thotë Shekhul Bukhari, hafidhahullah, e mohon, do më thonë, se namazi është farz, ose mohon se Ramazani është farz, ose mohon se zeqati është farz, ose mohon se haxhi është farz, ky njeri, thotë Shekhul Arafati, hafidhahullah, nëse mohon një shtyllë, ose këto të gjitha, edhe nëse fal namazin në safin e parë, është kafir. Edhe nëse fal namazin, dela që përpara në safin e parë, po thot un falem sepse sipas këto njerëzit falen edhe unë u bashkojmë aty në mënyrë kolektive, dukemi bashkë. Ama e mohon obligueshmërinë e namazit. Ky njeri domethënë është kafir, por me kusht ata që mohojnë obligueshmërinë e këtyre shtyllave, me kusht, siç e thot Shejhu jon Shejh Abdullah Bukhari hafidhahullah, që aty në domethënë tu sillen argumentet. Që atyre njerëzve, atyre mohuesve të namazit, ose mohuesve të zeqatit, ose mohuesve të haxhit, ose mohuesve të agjerimit, të sillen argumentet. Dhe ti do shta mendon, ose une, me dijen tonë, do më thonë, të mangët, se unë ja sola atit argumentet, dhe u hoqen ato pengesat, edhe thosh kafir, jo, prandaj çështja është këtu, çështja e tekfirit është çështja e dietarëve, jo ti dhe une. Por çështja e dietarëve, ato gjykojnë, atyrve u sillen argumentet. Atyrve u sillen argumentet dhe rrethanat dhe faktet, dhe në bazë atyve ato dietarët e vendosin dhe gjykojnë çështjet. Jo njerëz domethënë që sa kanë filluar me u marr me dia, fillojnë domethënë me gjyku muslimanët me çështje të tilla që janë çështje madhështore. Dhe thot shekhu, Shekh Abdullah Bukhari, hafidhahullah, se çështja e tekfirit, gjykimi i një muslimanit për qafir, për mohimin e këtyrve 4 shtyllave ose njëna prej tyre, nësi mohon, prap domethënë në këtë rast duhet t'i sillen atit argumentet, se ndoshta thot shehu hafidhahullah, njeriu ka jetu larg muslimanëve, larg dijes, ndoshta domethënë në shkretir, ose sapo ka hyrë në islam, dhe as nuk din se ka në islam namaz, dhe as nuk din se në islam ka zeqat, e ka haqë kështu më radhë. Një njeri i tillë mundet me ndodhë, me thonë, jo, s'ka një gjë e tillë.
Po, pasi të ti sillen atit argumentat, argumente nga Korani dhe Sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe fjalat e selefit, dhe ai prap këmbgul dhe vazhdon me kokëforci dhe arrogancë në atë që e ka, këtu do të thonë na gjykohet ai njeri për kafir. Gjykohet do të thonë na për kafir, dhe thotë shehu Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, kjo çështje, përmendja e çështjes së mohuesve të këtyrve katër shtyllave, pa me përmend sjellje argumenteve, është fjalë e mangët, ose është gjykim i mangët, por pa tjetër duhet të përmendet këtu, ose të ceket këtu, se atyrve mohuesve të sillen argumentet. Sidomos ata do më thonë që jetojnë larg muslimanve, ose larg dijes, dhe kur është e përhapur ignoranca. E kundërta atynve, thotë Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, e kundërta atynve që jetojnë në mesin e muslimanve dhe mesin e dietarve. Ata do më thonë nuk kanë justifikim. Dhe nuk justifikohen në këtë rast me ignorancën që e kanë. Dhe këtu e përmend fjalën të Ibn Qudam el-Maqdisi rahimahullah për këtë çështje, dhe që duhet aty në veçanë larg domethënë të dietarëve dhe larg muslimanëve, që duhet domethënë të sillen argumentet të sakta dhe të prera. Jo domethënë me dije të mangët. As nuk e din dosh argumentin në mënyrë të saktë, dhe as doshta vetë nuk e ke kuptuar argumentin, don ta gjikosh tjetrin tash me pabesim. Prandaj duhet të ecni më pas frikë Allahun subhanahu wa taala për këtyre çështjeve domethënë të rënda. Dhe thotë Sheikh Abdul Bukhari, prandaj do më thonë, ky mohimi nga ana e mohuesve të këtyrve katër shtyllave ose njëra prej tyre, është ndërlidhur me këto fjalë të dietarëve, si Ibn Qudam el-Maqdisi rahimahullah, si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, si El-Hafiz Ibn Ubeira rahimahullah, dhe shumë e shumë dietarë të tjerë do më thonë, që duhet pa tjetër atynve do më thonë që janë larkë do më thonë të muslimanve dhe janë do më thonë të larguar prej dietarëve, tu sillen domethënë në argumente, tu sillen domethënë në argumente. Dhe përmend tu Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah mendimet e dietarëve sa i përket domethënë ai i cili e braktis njënën prej këtyrve katër shtyllave. Edhe nëse është fjalë domethënë haxhi, kur ai domethënë përfundimisht ka vendos mos me e kry haxhin, nuk do me e kry haxhin. Thot mendimi i parë është, që është mendimi i Imam Ahmedit rahimahullah, që ka thonë se nëse dikush një prej këtyrve katër shtyllave e le, ai gjykohet domethënë nga ana e dietarëve me kufër. Mendimi i dytë domethënë është mendimi i dietarëve që thonë se nuk gjykohen ato njerëz me kufër, për deri sa ata pohojnë dhe kanë bindje obligueshmërinë e tyre. Më thonë ata po, unë e di se namazin e kam obligim, e di se agjerimin e kam obligim, e di se haxhin e kam obligim, e di se agjerimin e kam obligim, po, me gjithat, nga dobësia, në neglizhenca dhe përtacia, i le ato, ose njëna për tyrve. Këtu thot, do më thonë Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, se një pjesë e madhe e fukahave, si që është Ebu Hanifa, Malik, e Shafi'i, dhe një rivajet, gjithashtu një transmitim ke Imam Ahmedi rahimahullah, është do më thonë që kjo njëri është ala musliman. është ala musliman, po me iman të mangët. Me iman do më thonë të mangët. Nuk themi do më thonë, si që thotë këtu shekhu Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, si kur se puna el murgjia, që thonë edhaj që le namazin e ka imanin të plot. Lënë si namazi e ka imanin të plot. Dhe këtë nuk e thot ehlu sunna wel gjema'a. Po, thonë do më thonë e kanë ato imanin të mangët. Dhe janë do më thonë janë me katar. Dhe lënë si namazit, si që thot Sheikh Arafati hafidhahullah, lënë si namazit është në gjendje më rezikshme dhe më e keqe se ai hajduti që vjedh dhe ai tjetri që bën domethënë në zina. Do thonë që të jemi të vetëdijshëm domethënë për çështjen e namazit, se ai që e lën namazin nga neglizhenca, edhe nëse disa prej dietarëve nuk e gjykojnë me kufër, por
Çështja aty është më e rrezikshme se ai që vjedh dhe ai tjetri domethënë që bën në zina. Që kjo tregon domethënë se sa krimi i madh është dhe sa mëkat i madh është domethënë mos falja e namazit, mos falja e namazit. Dhe dihet për çështjen e namazit, siç e thot shehu Sheikh Arafati hafidhahullahu këtu në këtë shpjegimin e usulus sunnat Imam el-Humeidit rahimahullah, se për lëndsin e namazit një grup prej dietarëve, një grup prej dietarëve e gjykojnë domethënë për kafir. Ai i cili lën namazin, edhe nëse shikon se namazin e ka për detyrë, por nuk e fal nga përtacia, nga neglizhenca, nga dobësia që e ka, megjithatë thonë dietarët se ky njeriu është kafir. Por thotë Sheikh Arafati hafidhahullah se ata të cilët domethënë e gjykojnë për kafir janë domethënë pakic. Janë hum qalil, ato janë pakic, domethënë janë pak prej dietarëve. Po ka domethënë prej dietarëve të mëdhej të selefit që gjykojnë domethënë lëndsin e namazit për kafir, por thotë shehu el jamahir, shumica prej selefit domethënë lëndsin e namazit që lën nga neglizhenca dhe përtacia nuk e gjykojnë domethënë për kafir. Dhe kjo çështje njihet domethënë, edhe thotë shehu Sheikh Arafati se el khilaf qawi, domethënë khilafi këtu është shumë i fuqishëm. Dhe të dyja palë domethënë kanë argumente të fuqishme. Dhe asnjë palë nuk e akuzon palën tjetër me çështje të njerëzve të bidatit. Ato që thonë se lëndsi i namazit është kafir, nuk u thonë të tjerëve që nuk e gjykojnë me kufër se ju jeni murxhia, ju keni rënë irxha. Dhe ato të tjerë tani sjellta se nuk u thonë atynve se ju jeni havariç. Por kjo çështje është çështje të ehlus sunna wal jamaa dhe që të dyja palë kanë argumente prej librit të Allahu subhanahu wa ta'ala dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po me gjithat si që thot shejhu jon al-allama al-jahbi shejh rabia hafidhahullah, që të vetëdijsohemi për vlerën dhe pozitën dhe rëndësinë e namazit është që duhet muslimani të jetë i vetëdijshëm se dietarët domethënë nuk diskutojnë se ka rënë me kat të madh. Këtu nuk është diskutimi i dietarëve a ka rënë me kat të madh ose në me kat vogël. Kjo nuk diskutohet. Por këtu dietarët e islamit po diskutojnë për atë person, a është ala musliman ose ka rënë kufër ose bëu kafir. Që vetë fakti e kjo domethënë bisedë ose debat që ekziston në mesin e dietarëve të sunetit, duhet domethënë të jetë e mjaftueshme për njerëzit që kanë logjik dhe që e duan të mirën për veten e tyre, që ta falin namazin në kohat që janë të caktuara domethënë nga ligjdhënësi, nga Allahu subhanahu wa taala, dhe me fal namazin si na ka mësuar domethënë pejgamberi alayhi salatu wassalam e jo ndryshe. Dhe këtu e përmend shehu Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, dhe kjo shihet qartë domethënë se Sheikh Abdul Bukhari ka mendimin që lëndsi namazin nga përtacia dhe neglizhenca nuk është kafir. Dhe prandaj domethënë i përmend ato fjalat e dietarëve ose fjalat që favorizojnë këtë mendim. Dhe këtë mendim domethënë e ka prej shehut vet, domethënë prej Sheikh Rabis. Se Sheikh Rabia hafidhahullah e ka këtë mendim dhe po ashtu Sheikh Al-Albani rahimahullah, por në anën tjetër imamlarat të kësaj kohës, si që janë Imam Ibn Baz rahimahullah dhe Imam Uthejmin rahimahullah dhe Imam Feuzani hafidhahullah, të gjithë ata e kanë mendimin domethënë dhe Sheikh Salih al-Luhaidan rahimahullah e kështu me radhë se lëndsi namazit është kafir. Prandaj duhet njeriu me pas shumë kujdes sa i përket namazit dhe të kujdeset maksimum dhe të kujdeset gjithashtu edhe për mënyrën e namazit. Se si e fal namazin. Se pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë sallu kema raaitumuni usalli, faluni ashtu si më keni pa ju mua të falem. Domethënë jo domethënë me u fal si keni pa baballarat të tuaj ose gjyshat e tuaj ose diçka të tillë, jo. Ose si janë traditat e juaja në ato vende që jeni, jo. Faluni ashtu siç më keni pa ju mua, domethënë pejgamberin alayhi salatu wasallam, dhe kjo ka qenë urdhër për sahabat e tij ridwanullahi alaihim. Dhe ky urdhër vlen për gjithë umetin deri në ditën e gjykimit, që ta zbatojnë namazin, se siç e thotë Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, se çështja e shahadetit, se namazi është në kohë të caktuara, gjatë ditës dhe natës. Agjërimi është njëherë në vjet. Haxhi është njëherë në gjithë jetën për obligim. Kurse zekati, ato që kanë mundësi,
ato që posëdojnë mundësi. Mundësi do më thonë ekonomike dhe mundësi do më thonë në shëndetësore. Kurse qështja shahadetejn, thot Shekhu Shekhu Abdul Bukhari, nuk mundet të ndahen njeriu prej tyra. Nuk mundet të ndahen, me thonë e ka tash një qast ose një frimarje që unë të ndahen, sepse el-ubudija, me qenë robja Allahu Subhanahu wa Taala, e ke obligim gjatë gjumin tëndë, kur qohesh, kur jem këmë, kur esish, kur japish, kur nuk apish, kur je i knaqur, kur nuk je i knaqur, të gjitha do më thonë aspektet e jetës e kapin, që ishë do më thonë që ti ta veqojsh Allahun Subhanahu wa Taala me adhurim, dhe ta veqojsh pejgamberin alayhi salatu wasalam me pasim. Ta veqojsh pejgamberin alayhi salatu wasalam me pasim. Pse? Sepse ajo është i dërguari i Allahun Subhanahu wa Taala dhe nuk flet do më thonë nga epshi i ti. Do më thonë, muslimani e ka për obligim me hy në këtë fem në tërsi. Në tërsi, do më thonë. Të gjitha veprat, të gjitha fjalë që i bon muslimani, i ka të bazuara. I ka të bazuara në librin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe suneti pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Gjithmon, kur vepron, vepron me argumente. Kur nuk vepron, nuk vepron gjithashtu me argumente. Kur fol, fol me argumente. Kur nuk fol, gjithashtu me argumenta. Dhe si që thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut. Kush beson në Allahun subhanahu wa taala dhe ditën e gjykimit, le të flas domethën fjalë të mira ose le të hesht. Do thonë edhe heshtin kur e ka domethën të bazuar me argumenta. Dhe nuk është e të folurit gjithmonë e lavdruar, po edhe e të heshurit nuk është gjithmonë e lavdruar. Ka situata që e kërkon dhe janë të patjetërsueshme me fol njeriu dhe shpërblehet për ato qëndrime dhe vepra dhe fjalë, dhe ka situata ku duhet domethën me u përmbajt. Duhet domethën me u përmbajt. Barakallahu fik. Edhe në çështjet më të vështira. Edhe në çështjet më të vështira dhe më të rënda, prap nuk del robi nga el-ubudija lillah, me qenë robi Allahun subhanahu wa taala. Dhe pam domethën gjatë mësimit të ustadhit ton, historinë e Imam Ahmedit rahimahullah, edhe gjatë ato domethën vështirësi të shumta, edhe në ato gropat pa dritë mbrenda, nuk e ka lënë namazin. Nuk ka thonë tash unë duhet të pushoj pak, se u lodha shumë. Po edhe aty e ka kërkuar kiblen. Jo më thonë hajde se do e falun namazin. Edhe aty e ka kërkuar kiblen, dhe aty në agjende ka kërku prapë edhe ujë, që me marë abdest. E nëse s'ka ujë, pasaj mërë të jemë mumë. Do më thonë, itta qila hajthu ma kund, si ja ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, Muadhid radiallahu anhu, ki frikë Allahun, ku do që të jesh? A je në ustim, a je në burg, a je në shtëpi me familjen tënde, a je në treg, a je në punë, a je në namaz, a je duke bërë haxhin, ke frikë Allahun subhanahu wa taala. Nëse jetoj me këtë akida, me këtë bindje, atëherë çështja e muslimanëve do përmirësohet shumë, shumë shpejt. Si do ishte, tua kishte thënë dikush arabëve, për një periudhë 20 vjeçare, ju do e sundoni Perzin dhe Romakt. Askush si kishte besu, askush. Nuk i kishte, e pa mundshme. Por kjo u realizua. Se me të uhidin të pastër, dhe duke ndjekur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me akide të pastër, duke qenë domethënë të unifikuar, sikur se me qenë një trup, atëherë edhe ato gjënat që dukeshin ndoshta të pamundshme u bën u realizuan. Ku qëndroi fuqia ajo? Ku ishte fuqia ajo? Armatimi dhe ato zgjuarësitë të luftës, jo. Fuqia ishte akidja. Akidja që është në librin Allahu subhanahu wa taala dhe sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që ato tjerë do të thonë që tregojnë prallla, thonë jo mjaft me akide, një orë na mjafton e kemi kuptuar në akiden, edhe pasaj musliman të zhytur në shirkijate dhe në bidate dhe në tyrbe dhe në teqe kështu më radhë. Barakallahu fikum. Kjo është e përket do më thonë namazit, e përmen shekhu, Shekhu Abdul Bukhari, hafidhahullah, fjallën e shekhu l'Islam Muhammed ibn Abdul Wahab, rahimahullah, ku shekhu rahimahullah, shekhu Muhammed ibn Abdul Wahab, rahimahullah, thotë se,
ne nuk e bëjmë qafir një musliman, vetëm se në çështje që muslimanët janë të unifikuara në ato. Do të thonë kanë ixhma. Edhe tha shehu në fillim, për me çështjen e ixhmas është vetëm e dy shahadeteve. Pastaj në çështjet e tjera, shtyllat e tjera, domethënë, ka khilaf në mesin e dietarëve, a është ala musliman ose është kafir. Por është mendimi i tij, domethënë, mendimi i Sheikhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah, se lëndsi namazit është domethënë ala musliman nëse beson dhe pohon obligueshmërinë e tij. Gjithashtu, edhe çështja e zeqatit, çështja e zeqatit domethënë, ai njeri i cili e lë zeqatin dhe nuk e çit, domethënë është mekatar i madh. Është mekatar domethënë i madh dhe nëse mohon obligueshmërinë e zeqatit, pasi që ti sqarohen aty argumentet, ai është domethënë, ai është kafir. Përndryshe, thotë Sheh Abdul Buhari hafidhahullah, ai ka bë domethënë një mekat madhështor dhe është në dëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Është në dëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Por nëse pendohet ai që nuk e ka dhënë zeqatin, por nuk e ka mohu obligueshmërinë, por nuk e ka qitë për një periudhë të caktuar, dhe pastaj pendohet dhe kthehet, dhe thot, unë kam e fillu tash të aqes pi vjet, pik i viti, do më thonë, atë që e fitoj, kam e qitë. I themi atit, jo, duhet të aqesit zeqatin edhe për ato vite që e ke lënë. Nësi e sinqert në pendimin tënë, do më thonë, duhet edhe për ato vite që e ke braktis zeqatin, duhet të aqesish dhe tu ajapish njerëzve. Ata, do më thonë, që janë meritor për zeka. Pastaj, sa i përket, do më thonë, çështje se haxhit, çështja e haxhit gjithashtu, është shtyllë madhështore për shtyllave të islamit, që ka njeri obligim njerë në jetën e ti me plotësu dhe me qunë në vend, nëse ka mundësi, nësi jepin mundësia, do më thonë, ekonomike dhe çështja e shëndetit. Se thotë Shejhu Sheh Abdul Buhari hafidhahullah, ndoshta do më thonë e ka mundësinë ekonomike, por çështja e shëndetit e pengon nga kryerja e haxhit, ose çështje tjera do më thonë gjithashtu, që janë me vërtet shkaqe të justifikimit, atëherë do më thonë ai njeri është i justifikuar. Është i justifikuar, derisa do më thonë na e kryen haxhin dhe nuk themi ai që e vënon haxhin, edhe nëse janë plotësu kushtet, ndoshta dikush i ka, do më thonë, të gjitha kushtet janë të dhëna dhe të pranishme, por nuk e kry haxhin, e vënon. Kur e kry ki njeri u haxhin, nuk i themi se ti e ke kry kaza, do thonë kompenzim. Por kur e kry, do më thonë, e ka kry, do më thonë, në, si kurse në kohën e ti. Dhe për këtë, si që e përmendi Shekhu Jon Shekha Rafati Hafidhahullah, çështja e vënimit të haxhit, me vënu, do më thonë, edhe pse janë, do më thonë, mundësi të dhëna, edhe ekonomike, edhe shëndetësore, vënesa e haxhit, ata që argumentojnë se lejohet me vënu robi haxhin, edhe pse janë mundësi të dhëna, është argumenti që ajetet për haxhin janë shpallur në vitin e 6, pas hijretit. Do më thonë, eksakt, gjatë, do më thonë, ajo sulh, kontrata, do më thonë marveshja e El Hudejbia. Ajetet, do më thonë, për haxhin janë shpallur në vitin e 6, por pejgamberi alayhi salatu vesselam ka kry haxhin në vitin e 10, që thotë mas 4 vite. Mas 4 vite, do më thonë, ka kry pejgamberi alayhi salatu vesselam haxhin, dhe kjo është pre argumenteve të atyrve dietarve, që thonë, do më thonë, se lejohet me kry haxhin me vënes, edhe nëse janë mundësi të dhëna. Por Sheikh Rafati hafidhahullah, që ka mendimin se haxhi duhet të kryhet sa më shpejt dhe mos me vënu pa arsye, thot se këtu pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka vënu haxhin ato 5 vite ose 4 vite me arsye, domethënë. Se e para punës Mekja është çliru në vitin e 8. Domethënë në vitin e 6 dhe 7 ala ka qenë Mekja në duart e mushrikëve. Në vitin e 8 kur është çliruar Mekka, në vitin e 9 pejgamberi alayhi salatu vesselam e ka dërguar Abu Bekrin radhiyallahu anhu dhe Aliun radhiyallahu anhu që me pastru shpinën e Allahut subhanahu wa taala
prej çështjeve të shirkut dhe të likta, e pastaj domethënë në vitin e 10 ka shku pejgamberi alayhi salatu vesselam dhe e ka kryi haxhin. E ka kryi haxhin dhe gjithashtu edhe gjatë kryerjes së haxhit ka thon pejgamberi alayhi salatu vesselam khudhu anni manasikakum. Merreni prej meje domethënë rritet e haxhit. Edhe këtë e ka bërë pejgamberi alayhi salatu vesselam mbi deven e tij. E ka kry haxhin duke ecë mbi deves, shkaku që njerëzit ta shohin pejgamberin alayhi salatu vesselam se si domethënë e zbaton haxhin. Dhe Imamu Sunna, si u përmend domethënë Imam Ahmedi rahimahullah, ka thonë për veten e tij, çdo hadith që kam lexuar dhe më ka arritur, e kam zbatu. E kam zbatu. Për vetëm se një hadith nuk mujta me zbatu, ka qenë do më thonë bërja e tavafit me deve. Se asaj kohë kur ka jetuar Imam Ahmedi rahimahullah, nuk kanë pas më mundësi me hynë qabe mrena dhe me bo tavafin me deve. Ka thonë vetëm kjo hadith s'kum pas mundësi me zbatu. Kjo të regon do më thonë për pikshmërin e madhe njerëzve të sunetin në zbatimin e sunetit. Dhe ato do më thonë, si që përmend kokat e Mu'tezila dhe Gjehmive dhe njerëzve të bidatit, pa dyshim do më thonë se ata kanë pas në kohën e Ma'munit dhe Mu'tesim, kanë pas do më thonë hof, kanë qenë të përkrahur do më thonë, nga ana e shtetit, por, si ka thonë shekhu jon dhe prindi jon edukues, si jon Sheikh Abdul Bukhari Hafidhahullah, el batil la jedun, do më thonë batili nuk vazhdon, batili nuk vazhdon. Sa u duket aty me njerëzit batili se ta kanë marrë ato hof, edhe janë të fuqizuar, nuk shkon gjatë. Por ajo që mbetet ajo ma kana lillahi yabqa. Ajo që është për hir të Allahut subhanahu wa taala, se ka thënë Imam Maliku rahimahullah, ajo që është për hir të Allahut, për fytyrën e Allahut subhanahu wa taala, kur sinon robi kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, ajo është që mbetet. Dhe ato kundrështarat Imam Ahmedit rahimahullah, kundrështarat Imam Bukhariut rahimahullah, kundrështarat të tjerëve të Ibn Taymijas rahimahullah, ku janë ata? Nuk përmenden, janë humbur. Por këto imamlar kanë betur, kanë betë do më thonë dia e tyre, dhe dobit e tyre, barakallahu fikum. Sa i përket, thot Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, ai njeri i cili i ka pas mundësit edhe ekonomike, edhe shëndetësore me kry haxhin, por nuk e ka kry. Por nuk e ka kry haxhin, ky njeri do më thonë na, familja e ti do më thonë na, e ka për detyr me kry haxhin për të. Sikur se ka ardhë një grup e pejgamberit alayhi salatu vesselam, dhe ka thonë se nëna jeme, ose babi jem, është zotu do më thonë me kry haxhin, por nuk e ka bërë, atër pejgamberi alayhi salatu vesselam i ka thonë, a kishte ajo një borx, a doja kishte kry, a kishte pohu, ka thonë po. Atëherë domethënë ka thonë borxhi i Allahut është më parsor. Që më ia kry domethënë na haxhin prindit. Dhe Sheikh Arafati hafidhahullah thot në këtë pjesë se kur vdes njeriu dhe i ka pas mundësi me shkon haç, atëherë me atë pasuri që i mbetet njeriut, me atë pasuri që i mbetet dhe kjo do të ka nevojë edhe në jetën tonë të përditshme që ta dim, si dobi nga shehun ton Sheikh Arafatin hafidhahullah, nga pasuria që mbetet, gjë e parë është blehen ato domethënë çështjet e varrimit, çefini e kështu me radhë. Ato çështje domethënë njerë i paguën njeriu nga pasuria e atit të vdekurit. Pastaj çështja e borxhit. Domethënë pastrohet borxhi nëse ka ai njeriu. Pas kësaj çështja e haxhit. Me ato parë që i ka lënë ai me kry haxhin, dikush për fëmijëve, ose do një tjetër. Pas kësaj do më thonë, vjen ajo testamentin që ka lënë, dhe pas testamentit ajo që kanë betur, do më thonë, trashigimia për ato që e trashigojnë, që janë të liqëm, do më thonë, në fenë tonë për me trashiguara të vdekurin. Por, thot që ka Abdul Bukhari hafidhahullah, se njeriu do më thonë, nuk duhet me e vënu vetën e ti, sa që edhe me vdes do më thonë dhe pa me e kry haxhin. Se kështu ai po i ngushton familjarat e ti, dhe i fut në këtë khilaf, se në këtë që është ka khilaf, disa djetarë thonë, më që se ka vdek kjo njeri ju, atër, sikur se nuk i obligohet më namazi,
falet për të namazi, gjithashtu dhe haxhi nuk kryhet për të. Prandaj mos i fusti, domethënë mos e lë veten tënde ta vënojsh aq shumë, saqë në fund domethënë ta fusish familjen tënde në këto çështje domethënë që kanë khilaf, por mundohu domethënë sa më shpejt me nxitu, me kry këtë shtyllë madhështore që kanë ndikim ajo domethënë te njeriu, që kanë ndikim madhështor te njeriu, që mi vizitu ato vende dhe me pa shpinë Allahut subhanahu wa taala dhe me i kry ato rite madhështore. Kjo është sa i përket domethënë kësaj risale të Imam el-Humeidit rahimahullah, dhe lutë Allahun subhanahu wa taala me na dhënë qëndrueshmëri dhe me na dhënë kuptim këtë fe, dhe biidhnillahi taala nga mësimet e tjera do vazhdojmë me një libër tjetër, ta shohim cili libër do e vazhdojmë. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.